Jemi tashmë për të folur pak për zhvillimet politike. Kam në lidhje direkte shefin e organizimit të Partisë Demokratike, Klevis Balliu. Përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje. Atëherë, zoti Balliu, ju keni denoncuar shpeshherë aferën e incineratorëve. Ka pasur një rrëfim nga ish numri 2 i qeverisë Rama, cilin ju besoj e keni ndjekur, cilat ishin përshtypjet që ju dha dëgjimi dhe rrëfimi i tij. Mendoj që tani më është e qartë edhe për ata të cilët kanë pasur pikpyetje deri ditën e djeshme, që afera inceneratorve në veçanti inceneratori i Tiranës, pronari faktik, si që vë i besuari i vetit i Ramës, është Erjon Veliaj, arkitekti i këti makabriteti korruptiv është Edi Rama vetë. Është e habiqme, fakti që pas këtyre fakteve tronditëse, ende nuk është arrestuar Erjon Veliaj dhe Edi Rama. Nuk ka më asnjë dyshim për asnjë njeri që di shkrim dhe këndim, që nuk e kupton se Erjon Veliaj dhe Edi Rama janë pronarët e inceneratorëve, janë përfituesit e inceneratorëve dhe janë arkitektët e kësaj afere korruptive. Arben Ametaj, unë personalisht jam nga akuzatorët më të mëdhej të tij, Arben Ametaj mund të jetë në dyert e qelive për 1001 arsye. Në rastin konkret, ai ka denoncuar bashk udhëtarët e tij në këto afera për të treguar se kush janë njerëzit dhe pronarët e vërtet. Imagjinoni ju sot. Kemi një sistem drejtësie i cili thotë që e gjithë bashkia e Tiranës është e përfshirë në aferën e inceneratorëve, madje edhe vetë bashortja e Erjon Veliajt, e cila punonte dhe drejtonte në një kompani që ishte e përfshirë në inceneratorëve, dhe i vetëmi që s'dinte gjë, ishte Erjon Veliaj. Pra dinin punojësit e ti, dinin familjarët e ti, vetëm Erjon Veliaj nuk dinte gjë. Së dyti, kemi firmat e Edi Ramës, të cilat ai vetë thotë, i firmosa fap, dhe nuk i di se çfarë kam firmosur, që faktojnë përfshirjen dhe pronësinë e tij në këtë aferë. Dhe SPAK nuk ndërmer asnjë hap. SPAK ndërmer hapa ndaj atyre personave të cilët nuk kanë asnjë fuqi as ekzekutive dhe as juridike për të filluar apo për të ndaluar aferat korruptive të këtij niveli. Dhe kjo është një arsye dhe është prova themelore për këtë akuzë që ne vazhdojmë të paguajmë për inceneratorët. Ndërkohë arrestime ka pasur shumë. Pse vazhdojnë inceneratorët? Inceneratorët vazhdojnë sepse pronarët e inceneratorëve nuk janë arrestuar, sepse koka e inceneratorëve nuk është arrestuar. Kush janë kokat? Kokat janë Erjon Veliaj dhe Edi Rama. Dhe sot me dëshmin e Arben Ametajt ka rënë çdo dyshim, çdo dyshim. Dhe është e turshme sot që enda ata janë të lirë. Kjo fakton që SPAK-u është një organ juridik, një instrument juridik që përdoret politikisht nga pushteti i korruptuar i qeverisë e inceneratorëve. Praktikisht sot SPAK-u, duke me mosreagimin e tij dhe po bën mbrojtjen e aferës së inceneratorëve. Dhe imagjinoni ju, ne kemi sot liderin e opozitës në arrest shtëpie nga ky SPAK, nga ky sistem drejtësie, pa asnjë akuzë, pa asnjë provë për një çështje që ende nuk thuhet që është apo s'është korruptive, po dyshohet si e tillë, se kanë qef këta ta dyshojnë si të tillë. Dhe lideri i opozitës është në arrest shtëpie. Pse? Se vërteta është që ai është zëri më i fortë kundër inceneratorëve, më i fortë kundër aferave korruptive të kësaj qeverie, më i fortë kundër kriminalëve që marrin telefon nga burgu për llogaritë e Erjon Veliajt dhe të Edi Ramës për të kërcënuar qoftë Ben Ametajn dhe këdo tjetër i cili i del përballë këtyre njerëzve. E thash dhe e theksoj, Arben Ametaj mund të ketë 1001 afera korruptive të cilat ai është i përfshirë si ministër i kësaj qeverie korruptive, si zëvendës kryeministër i kësaj qeverie korruptive, dhe duhet të kishte qenë prej kohësh dhe ai në qelitë e burgut, por këtu ai s'ka firmosur. Këtu ka firmosur Edi Rama, këtu ka firmosur Erjon Veliaj. Dhe këta që kanë firmosur nuk janë asgjë kundi. Kanë gjetur vetëm roje parkingu të kësaj afere, mund t'i quash ata që kanë arrestuar.
Dhe po, prandaj vazhdon afera. Që pas këtij rrëfimi do të ketë një ndryshim ose prodhim të lajmeve të reja nga drejtësia? Fakti që ende s'ka lëvizje është turpshme dhe fakton që këtu nuk ka drejtësi, po ka padrejtësi, fakton që këtu ka organ juridik që përdoret politikisht, faktohet që sepse drejtësia duhet kuptojmë, drejtësia është procedurë. Nëse nuk ndiqen procedurat, atëherë s'ke drejtësi, por ke një pushtet korruptiv, mafioz dhe kriminal. Nëse nuk ndiqen procedurat. Pra, mungesa e drejtësisë sot në Shqipëri detyron çdo qytetar pas këtyre fakteve tronditëse të mbushin sheshet kudo. Duhet të luftojmë për të mbrojtur vendin ton dhe për të mbrojtur të ardhmen ton, për të mbrojtur fëmijët tan. Shqipëria sot, Tirana në veçanti, është qyteti më i ndotur në Europë. Dhe në qoftë se këtu do të kishim incinerator, apo në qoftë se këtu do të kishim realisht kompani që merreshin me mbetjet, që merreshin me plerat, nuk do të vdisnin 3000 qytetar në vit në këtë qytet, të cilët vdesin sepse kërkon Erjon Veliaj të pasurojë xhepat e veta. Pra praktikisht sot, për shkak të abuzimeve korruptive të Erjon Veliaj dhe Tedi Ramës, vdesin 3000 qytetar në vit nga ndotja. Këta janë vrasës serial. Ne nuk mundet të pranojmë më që vendi jonë të qeveriset nga kriminel të këti niveli. Nuk mundet të pranojmë ne që kriminel në përburgje të drejtojnë shtetin. Nuk mundet që të pranojmë ne që kriminelet të terrorizojnë çdo denoncues të aferave korruptive që vjedhin qytetarët shqiptar. Duhet të luftojmë për fëmijët tanë, të mbushim sheshet. Çfarë do të bëni ju si opozitë? Si opozitë ne do bëjmë gjithçka kemi në dorë, por askush nuk ja del dot vetëm. Kjo nuk është më çështje e opozitës, vdekja e qytetarëve nuk është çështje e opozitës, demokracia nuk është çështje vetëm e opozitës, por është e gjithë shqiptarëve. Është e imja, është e juaja, është e çdo kujt, është e mediave të tjera. Sa gazetarë janë kërcënuar nga ky pushtet kriminal? Nga zonja Njuma te zonja Xama. Sa gazetarë janë marr peng si nga skapi i partisë? Sa janë dhunuar nga gazetarët? Sa artist janë dhunuar në këto vite? Sa qytetarë janë marrë dhe janë kapur zvarr, arrestuar sepse protestonin për drejtat e tyre? Sa të tjerë duhet presim? Edhe çfarë duhet presim më ne? Asgjë s'duhet presim. Tani është koha që të bashkohemi të gjithë në një lëvizje mbarkombëtare për vendin dhe për fëmijët tanë, që mos të lejojmë që babzia e lal inceneratorit të vazhdojë të vrasë jetët e qytetarët shqiptar. Po, cili është programi juaj, zoti Balliu, sepse shpesh programi jonë është bashkimi i çdo segmenti opozitar dhe çdo shpirti i lirë të këtij vendi. Kur thoni bashkim, për kë e keni fjalën? Bashkim me gjithë çdo qytetar shqiptar. Bashkim mbarkombëtar me çdo shpirt lirë, me çdo njeri të lirë, me çdo njeri të papërfshirë në afera korruptive. Si do të bindur të jeni që në këtë aksion si opozitar, m'fal, të bindur të jeni që në këtë aksion kombëtar për shpëtimin e vendit nuk bashkohet dot asnjë i korruptuar, sepse ky është aksioni antikorrupsion. Ky është aksioni opozitar, ky është aksioni për Shqipërinë, ky është aksioni që të largohen banda inceneratorëve, të largohen kriminalët që drejtojnë vendin sot, të largohen ata të cilët mbushin xhepat e tyre, varfërojnë shqiptarët, ata të cilët shpopulluan vendin. Kushdo njeri i lirë sot është i mirëpritur në këtë aksion. Dhe ne duhet të bashkohemi jo për veten tonë, jo për një parti apo një tjetër, por për të mbrojtur shtetin tonë, për të mbrojtur vendin tonë, për të mbrojtur të ardhmen dhe fëmijët tonë. Keni ju një program të cilin do i paraqisni për qytetarët, diçka të re, një frym? Programi jonë është ky që në çdo ministri, në momentin që qeveris Partia Demokratike, çdo dokument, çdo vjedhje e tyre do të çohet në organet e drejtësisë dhe të hiqen kthetrat e pushtetit nga drejtësia. Që mos të kontrollohen me telefon, që mos kontrollohen me telefon siç bëhet sot. Që merret një Alçi Bllako, arrestohet për inceneratorin dhe Veliaj s'di gjë. Që merret një nën drejtori i Erjon Veliajit si Tusha, ndërkohë që Erjon Veliaj si ndodha si gjë. Që arrestohet gjysma e kabinetit qeveritar për afera të ndryshme korruptive dhe Edi Ramës nuk i ndodh asgjë. Kush mendon, kush është ai naiv që mendon se Edi Rama nuk ka dorë të inceneratorët, se Erjon Veliaj nuk ka dorë të inceneratorët. Së dyti, deri dje, shumë qytetarë kanë pasur pikpyetje se nuk donin të besonin opozitën, nuk donin të besonin gazetarë, kur ajo të cilët e kanë denoncuar këtë afer korruptive. Por kraun e djathtë të Edi Ramës e besojnë? A nuk bim dakord gjithë ne që kjo parti e ka në gjak
që të shesi njerëzit e vetë për të shqitur sigur këtu ka drejtësi? A nuk ka gjenë njësoj me Enver Hoxhën që arreston të Kadria Zbiun dhe pastaj pushkaton të Kasimatin? Këtë bën dhe Edi Rama. Arreston, kërkon arrestin e Ben Ametaj për të shpëtuar Erjon Veliajn dhe pastaj godet opozitët dhe thot ka drejtësi se ja ne kemi kërkuar këtë arrest apo atë arrest. Këto janë, kjo është një dramë e vërtet që po përjeton vendi jon, kjo është një dramë e vërtet që po përjeton shoqëria jon, dhe, por e vërteta është që në dorë e kemi vetë për ta zgjedhur. Në dorë e kanë qytetarët shqiptar. Kur mungon qeveria, kur mungon shteti i së drejtës, kur mungon drejtësia, vox populi, vox dei, zëri popullit, zëri Zotit. Pra, çdo qytetar shqiptar sot duhet të bashkohemi për të rrëzuar këta kriminel të babzitur që s'njohin asnjë limit, si me sterilizimin, si me laboratorët, si me inceneratorët, dhe për mos folur për lidhjet e tyre kriminale pasaj që nuk kanë kufi, nisin nga Shqipëria deri në Ekuador. Po, e qartë, mirë, denoncimi është një anë tjetër që bëni ju si opozit, por çfarë do të bëni, e kam fjalën konkretisht, një program, një ide, mund të jetë një leadership i ri apo diçka tjetër që ju t'i afroni qytetarët dhe t'ju përkrajnë dhe t'kem besim, sepse nëse shohin një qeveri të goditur, ju do të thoni që ne ofrojmë një alternativë më të mirë. Çfarë do ju ofroni ju qytetarëve përpos denoncimeve dhe pastaj që puna i ngel drejtësisë dhe mbi cilën ju sërish hidhni edhe dyshime nga ana juaj? Pikë së pari, ne ofrojmë që qeveria nuk bashkëpunon me krimin dhe ne kemi faktuar që dim ta bëjmë këtë. Sepse kemi qenë në pushtet opozita dhe janë arrestuar 280 banda. Dhe shumë nga ato banda që u arrestuan, me ardhin pushtet të Diramës, dolën nga burgjet dhe morën përfaqësuesit e tyre poste drejtuese si kryetar bashkie apo edhe deputet. Ne garantojmë që kriminelet me ne nuk futen parlament apo si kryetar bashkie, por shkojnë në burg. Ne garantojmë taksim të ndershëm dhe jo si taksimet e Veliajt, i cili nxjerr një taksi infrastruktura arsimore vetëm dhe vetëm për të vjedhur, dhe ndërkohë e taton ato 2 herë dhe 3 herë dhe si taksë antikushtetuese. Ne garantojmë shqiptarët që taksimi do të jetë i njëjtë për gjithë, të rikthehemi te taksa e sheshtë. Ne garantojmë shqiptarët shtet ligjor. Ne garantojmë shqiptarët transparencë, dhe jo që të kalohet buxheti dhe PPP-t në 3 minuta proces. Ne garantojmë shqiptarët politika të djathta, të cilat janë vërtetuar në historinë botërore të politikës dhe ekonomisë si politikat më të suksesshme dhe më zhvilluese. Ne garantojmë qytetarët që do rikthejmë vëmendjen në arsim, që në shkollat ketë libra dhe jo drogë. Ne garantojmë qytetarët që do të mbështesim çdo student dhe jo të kërkojmë të pushkatojmë ata duke mos i lënë të hyjnë as në sallën e parlamentit kur flitet për ta. Jo të Ne garantojmë shqiptarët që njësoj si bëm gjatë 8 viteve në qeveri, do të kemi politika të cilat kthejnë shqiptarët në vendin e tyre dhe jo që i largojnë shqiptarët. Ne do të jemi qeveria e cila do të rimbushim Shqipërinë me shqiptarë. Por fillimisht duhet fitoni që t'i arrini këto. Si do fitoni? E nderuar, më pyete për alternativën. Patjetër, po. Kjo është alternativa që ne japim. Që ne të fitojmë duhet të ketë zgjedhje. Nëse ju mendoni që mund të ketë zgjedhje kur është banda inceneratorëve që drejton zgjedhjet, nëse ju mendoni që mund të ketë zgjedhje ku kriminalët marrin telefon nga burgu për të kërcënuar familjarët e një zëvendës kryeministri, ajo është qesharake pasaj dhe nuk jemi serioz dhe jemi të sinqert me qytetarët që po na ndjekin. Nuk mund të ketë zgjedhje kur zgjedhjet drejtohen nga një kriminal si Edi Rama. Nuk mund të ketë zgjedhje kur ti në qendër të votimit ke kriminal me 2 vrasje si plumb gjoka. Nuk mund të ketë zgjedhje kur antarët e kryesisë një dege, siç ishin në Shkodër, hecin me makinat binduara me bajrat dhe policia u hap rrugën. Nuk mund të ketë zgjedhje kur ministrat e qeverisë han, pin dhe flen ditë e natë me krimin organizuar. Nuk mund të ketë zgjedhje kur qeveritarët i japin me qindra e me miliona euro gjithë biznesmenëve dhe kriminalëve të këtij biznesmenëve të tyre që shpikin ata si biznesmen, dhe kriminelve që paguen po nga kjo qeveri për të sulmuar opozitën. Nuk mund të ketë zgjedhje kur nuk ka media të lirë. Shikoni pak sot nga Carlo Bolino te Mero Baze. Kush është qëllimi? Zyra shtypit e inceneratorëve janë këta të dy, dhe zyra shtypit e inceneratorëve sot sulmon vetëm Ben Ametaj. Pa u marr asnjë ditë, asnjë moment, asnjë sekond me aferën e inceneratorëve. Ndërkohë që Partia Demokratike, opozita, jo vetëm Ben Ametaj, të shkoj atje ku e ka vendin dhe ai. Por mos të flasësh sot për Erjon Veliaj, mos të flasësh sot për Edi Ramën, është një krim që i bën këtij vendi, sepse këta janë kërcënim kombëtar.
Këta janë fatkeqësi kombëtare dhe është detyra jonë si populli shqiptar që ne bashkarisht t'i zhdukim nga institucionet që ata uzurpojnë. Ta duhen zhdukur nga institucionet që ata uzurpojnë. Mirë, dhe së fundmi sa i përket reformës zgjedhore, sepse është kundërshtuar tashmë nga ju mënyra se si po ndiqet organizimi për të, kërkoni bashkëkryetar të jetë Ojerd Bylybashi. Çfarë do bëni zoti Balliu që ju t'i arrini qëllimet tuaja që përpara vitit 2025 t'ju plotësohen kërkesat që keni për një kod më të mirë të formatuar për zgjedhjet? Me taleban të pluralizmit nuk ka diskutime. Aksioni opozitar duhet shtrirë sa më lartë, sa më gjërë në çdo institucion, brenda dhe jashtë parlamentit. Për këtë s'ka diskutim. Reformë zgjedhore, reforma fillon me përjashtimin e bandave dhe të krimit organizuar nga proceset zgjedhore. Reformat zgjedhore fillojnë me largimin e kriminelve të inceneratorve, që zhvasin qytetarët shqiptar. A ju bën përshtypje ju që në gjithë të kohë ky skapi i partisë nuk e ka përmendur një herë këtë Blerim Hoxhën? 40% pronar i aksioneve të inceneratorve? Dhe ndërkohë, si pas analizave të gazetarëve të mirë njohur të shoqërisë tonë, ai është sponsorizuesi numër 1 i fushatave të Edi Ramës dhe Erjon Veliaj. A ju bëjmë përshtypje këto? O si mund të flasim ne për sistem zgjedhor? E di çfarë luksi është flasësh për sistem zgjedhor? Për sistem zgjedhor flitet kur s'ka krim, kur s'ka banda, kur ka ligj, kur ka shtet. Ne sot jemi shtet, ne sot jemi narkoshtet, ne sot s'kemi gjykata, ne sot kemi pronar gjykatash që janë inceneratorët. Ne sot s'kemi absolutisht as qeveri, ne kemi një banda i dutësh të cilët kanë uzurpuar institucionet e shtetit, institucionet e qytetarëve shqiptar për t'i përdorur ato për të mbushur xhepat e tyre. Dhe kjo tani më është faktuar jo vetëm nga opozita, jo vetëm nga gazetarë të nderuar dhe guzimtar, por kjo tani më është faktuar edhe nga pentitot e përfshirë në këto afera të vetë qeverisë. Tani, dhe për ta mbyllur, mlejoni të them, sot SPAK të institucionet e drejtësisë nuk kanë më çfarë të hetojnë. S'ka më pse të hetohet kjo çështje. Koha për të hetuar ka mbaruar, se hetimin e bën gazetarët, e bën media, e bën qytetarë guximtar. Hetimi është bërë. SPAK sot duhet veproj. SPAK institucionet e drejtësisë sot duhet veprojnë. Nuk ka më nevojë për hetim. Ka nevojë për veprim. Ku janë këto? Shkojnë dhe t'i marrin prej veshi. Veliajin parin bashkë me Edi Ramën dhe t'i çojnë atje ku e kanë vendin që të shpëtojnë paratë e qytetarëve shqiptar. E qartë. Zoti Balliu, ju falenderoj shumë për kohën dhe për intervistën. Faleminderit juve.